Thash qen bir qeni bre. Kojna bre? Pas po të vjen more, pe pensionerit me lyp pare. Tha hoxh, nëse tha s'i jep ti, tha do të m'i qit prej paret prej të mija. Po e tha mu në omën ta qifsha. Po jo Xhavit. Çka jo? 50 vjet kum punu, Rami Sadi. Po, po. 50 vjet kum kontribu për këtë vend. E së do një marrë që dhe ura. Ai vjet dhe ti ki 200 ura. Pa kërkër morë. Pisi buc. Tash qifsha në omën. Ku mi morën ato? Po se tha pes paret njerë se s'tonë janë ato. Xhavit. Valloj, po vakti shtirë orë. Valloj, ma kës korë së kom. S'di ka jaman njeri. Po ti vënë se dola në pazar, thash blej harq. A i pe? Po. Çmimet i kishin që Po, po. po. Ty be s'ka pse del njeri. Çka me blej? Me 80 euro. Një. Me sërpat që më në unë me kështë. A që Genci? Ku je mere ti? E ta Hajde, vifsha ty bonjour. babën, ha. Lela ile, ku me marrë ato pare? A fabrik po do kënana? Genc, a po mësë hiq, qysh je bac, a je mirë? Po mësë Qa leshën. po bën? Inshallah, s'ka go ty. Jo ty be se ka të në fok. Hajtë se ty be ti për një të mirë se ardhë. Pa s'ka një javë që ti dhash 5 euro, ku i le? Me 5 euro në një muj det ble kokra Po tensionit. ty be. Qka thash? A se te për ose bol thash? Ja, këtë Valla, pra. ishte një ka janë dzja. Po i pasha zotë i shtot mrama ti ki, dije. Edhe qa u murë vesh puna jotë kështu. Nuk e bo si në kasan nuk e bo. Bile ai një herë mujt vjen edhe lyp ma pak. Jo ty be. Pa e pa e veç pak Pa afro le më. djali rahat. Po e, Vallahi, që ka mirë go ma krejt. boni, edhe t'jepsha më honë kësha mët. O Genca që s'tje pare, ka zë qysh astone tani a rrudh natën. Pa i në unë një qifsha, unë kur, kur i kom pas vjet e ti, në tavolin ja besha Po pare i pasha babës tem zotin bre. në Xhavit, gjenerata ju në atë ku baskijat me bëthi këputshëm. Ti e din? Ja, kërkush do me punu në ditë sotit. Krejt dojnë me nxe bëthën zyre. Qashtë, jenë halit keq, jenë tranu, Po i tybe na kena faj. mirë e ki. Unë e pi pa këkër sheqeri Xhavit. Ehe. Hajde gëzuar. Ah, Xhavit të kurqysh ty be një për një gurë. Le valla ile më së ka mo. Sa kushtoj kjo? Bëllë shtrejt bile vëllohin. Po me sa të parë në 30 voj blej. E, disa ilaçe ti blena na bre. Jo ty be se den. Jo ty be në den. Ha, e den so. Ja, ja. Ama bocit pak ti kërkoj? Jo vëlloj, kjo e thët s'jep. Ama, ama veç pak. Ku i mërë për këtë këtu? Po, pa pelim ka kanë, s'po ma boj ka heq. Qo me këtu i pa ta, qo me këtu i. Te pësës bre. Qa me ta si sa në pjepe, ti që ja prishin dhëmë. Vëlloj edhe mu që të më ka tradhtu. Po, Eshtë a? një një nguj, besa që mi lo trubullu barkin ma ko krejt. Li Allah i edhe ti. Xhavit, qa u bo me qatë protest? Pa i në unë një qifsha, a gjithë me duhet mi organizu këto protesta? Po pikërisht ti Xhavit je kon organizatori këtyne protestave. Një me. Edhe ata ty të ngojnë ata Po uta normal aty. që une. Po unë gjithë e kom organizu, po ti kur nuk je orë në Li protest? Allah hile. Le bro. A këta kona qatë kofe Qamil. Po të pëlqenjë qëta goblena që ka bre?